Përshëndetje, jam këtu për të përkujtuar 90 vjetorin e lindjes të shkrimtarit Bedrit Dedja, i cilësuar si babai i letërsisë shqiptare për fëmijë. Si njohës i thellë i botës së fëmijëve, ai ka ditur të përshtatet në mjeshtri kërkesave të tyre, duke folur në çdo kohë me gjuhën e heronjve të lodrave të tyre. Heronjt kryesor të çdo tregimi janë fëmijët, por autori fshet tema edhe më të mëdha dhe mesazhet që u flasin lexuesve të çdo moshe. Albas risjell në duart e vogëlushëve tri thesare të paçmueshme të autorit: Heroizmat e Fatbardh Pikaloshit, aventura me fe magjik e katalana të Fatbardh Pikaloshit me mikun e tij më të mirë, qenin Qimakuq Zemërbardh. Një udhëtim i rrezikshëm. Kok Drusi, Kok Tapa dhe Kok Fyri Fiu largohen fshehurazi nga vendlindja e tyre për të shkuar drejt qytetit të Qefit. Lexuesi do të përfshihen në aventura magjike bashkë me tre personazhet: presidenti i planetit të kuq, dhe Arova, unë jam Dea dhe vi nga ky libër. Unë bashkë me miqtë e mi toksor dhe marsian, marrin përsipër shpëtimin e sistemit ton diellor. Lufta udhëhiqet nga presidenti i planetit të kuq, cili na dëgjon në fëmijëve me vëmendje dhe me mësimet që nxjerr nga prallat tona, rregullon të gjitha ligjet e planetit. Unë tani po iki, të vazhdoj aventurën time me miqtë e mi. Do isha shumë e lumtur që edhe ju fëmijët të na bashkoheni.